lezzete daşı. Allahum Celle Şanuhu ve Celle Celaluhu mekat ayeti kerim çı urdunan Allahum alem bi maradi. Ne yetem disa minut dhe moran disa frim, nën hiyen e fjal vete Allahum dhu Celal dhe nën kulmin e medreses sa Rasulullahit aleyhi salatu ve selam. Allahum Celle Şanuhu ve Celle Celaluhu mekat ayeti kerim çı urdunan Allahum alem bi maradi. Ne yeminen hiyen e sura sabekuvar suratul asr. Thën sura e Asr, në fillim në këtë sura Allahu Dhul Gjelal u betu për kohën, se njerëzit janë në humbje, në hasret, në piklim, me përjashtim besimtarët, ata që kanë besu, ata që pun të mira kanë punu, dhe të tjerët në pun të mira i kanë ftu, nga e keqa i kanë largu, dhe njëni tjetrin për durim e kanë këshilu. Fjala amilu salihat përfshin shumë gjëra, pra punë të mira fillojnë prej të shahadeti, namazi, kështu me radhë. Pastaj tha vëtë wasau bilhak dhe e këshillon njëni tjetëri, i bën vasjet testament njëni tjetëri në të drejt, në të vërtet. E vërtet është fjala e Allahut dhe e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Preparimeve islame është që muslimonin ta këshillon në punë të mira, ta porosit në punë të mira, ta ndalon nga e keqja. Prandaj thot wal mu'minuna wal mu'minat ba'duhum awliya ba'd. Muslimant edhe muslimanit, besimtarët edhe besimtarët, përfshin digjinit. Në shumë ajete Kur'ane, Allahu Dhul Gjelal i përmendën muslimant edhe muslimanet. Thuhet se në një rast, disa gra, disa muslimane, i kanë thonë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ja Rasulallah, Allahu Dhul Gjelal i përmendën meshkujt në Kur'an, po si përmend grat. E Allahu Dhul Gjelal ka thonë Gjibrilin alaihi wasallam, duke thonë, el muslim, el muslimine, vel muslimat, vel mu'minine, vel mu'minat, vel kanitine, vel kanitat, shtu që i ka përmend të ditë gjinit. Në një jetë kuranor, një jetë tjetër kuranor, thotë, men amile salihan min dhekerin au untha vë hua mu'min. Kush është që bën punë të mira, qoftë prej meshkujve ose prej femra. Në këtë ajet të cilin sonte e lexojmë para juve, po ashtu thot, vel mu'minune vel mu'minat. Besimtarët, meshkuj dhe besimtarët, femër. Ba'duhum awliya ba'd. Jon dashamir të njëni tjetrit. Pra muslimant, jon dashamir të njëni tjetrit. Muslimanet, jon dashamire të njëna tjetrës. E duan muslimant njëni tjetrin dhe e duan muslimanet njëna tjetrën. Nuk e uren muslimani muslimanën, muslimanin dhe muslimania muslimanin nuk e uren, por e duan njëni tjetër. Kjo është parim islam, kjo është shart, kjo është kush. La ju minu e hadukum hatta ju hibbe li e khihi, ma ju hibbu li nefsi. Nuk është besimtar i plot, besimtar i vërtet, as kush për juve, derisa nuk e donë për vlaun e vetë, ato që e donë për vetë vetë. Por këtu ka një pik tjetër, thot je emurune bil ma'arufi wa jenhaune anil munka. Ata që e dun një qetrin dhe ja dun të mirën, e urdhënojnë në pun të mirën një qetrin e ndalin nga të këqijat. Pra është një parim, një obligim islam që muslimani vlaun e vetë, ta urdhënojnë në pun të mirë, ta ndalin për të keqës. Men rë amin ku mën këra, fel ju gajirë hu pjedi. Kush për juve shef se dikush e bon një pun të keqë, ne ta ndronë atë keqën në të mirë, me fuqi. Ai që ka mundësi, me fuqi. Ai që ka pushtet, realizon, zbaton pushtetin dhe të keqen e ndalen e bën të mirë. Të mirën e ndihmon, të keqen e pengon. Ua in le mjestati, po çdo kush atë se ne bën. Çdo kush nuk ka pushtet mbi dikën që me dhunë ta qërë. Disa po, pushteti, ai që ka pushtet e bën. Po njërzit privat, së mund një një tjetërin me zotë. Askon me zotë sa ne qështë të bojë mirë, askon me zotë sa ne ndalish, nga i keqe, e qka pastaj? Febilisa nihi, e atëherë me gojë, dhe në thotë me nasihat. Nuk mundesh me të ndalish, atëherë me nasihat, me këshim. Mua vëllë e dashur, se lënja e namazit është katastrofë.
mos falë namazit është mëkat i madh. Mua vëllai dashur, se pi alkoolit është dëm, pi alkoolit është dobësi e imanit, është gjunah i madh. E kështu me radhë, shembull të mirë, ma'rufin e ndihmon, ndërsa munkerët e pengon. Fa in lam yastati, po nëse të smundet edhe me gojë, sa një thot, ka frikë, ose s'ka material, nuk ka kapital që ta bindje, e di shka bon, fe bi kalbihi, atëher me zemër. Wa huwa ad'aful iman, por ajo me zemër më është shkalla më e ulët e imanit. Tërska, më s'ka mbet më kurgjo. Në një rivajet tjetër, një variant tjetër, u lejse wara e dhali ke iman, bile nëse edhe me zemër nuk i dhnohet, më në basë kësaj s'ka edhe iman. Zemra i ngjan një kazakës. A ke pon shkollë në të gjathë dhe shkollë në të majtë. Zemra muslimonit, kur shef mirë, gëzohet. Kur shof keqë, dështohet. Ka dhe zemra të muslimonit, as kur shef mirë, nuk lëvis, as kur shef keqë. Barabar, krejt njërsh. Njërsh, si, nuk i bëhet vohë. More, e vladë jod gusëll s'me, po del pa gusëll për shpijë. A, i ri jërsh. More, vladë jod s'po vinë shpijë në akshamë, s'po vinë në atën të shpijë. Po të rija. More, kështu ku ishia jod, nuk mërzite. E pejgamberi sallallahu alajhi wasallam thonë lej se vara edhe like iman. Nëse me fuqi nuk mundet, edhe me goj nuk mundet. Nëse edhe zemra nuk i brëngoset, nuk i piklohet, atëherë zemra ati është e vdekur. Pra je e murune bil ma'ruf. Urdhënojnë, muslimant e mirë, urdhënojnë një një tjetëri në punë të mirë. Ma'ruf, definicioni, ma'ruf, punë e mirë, gjdo punë të cilën e përqenë shëriati, është e mirë. Gjdo punë që nuk e përqenë shëriati, është e keqe. Pra kjo është kantari i të mirës dhe të keqes. E vënëm në kantarin e shëriatit. Kjo punë si pas shëriatit, a është e mirë? E mirë. Atëherë duhet me e bo dhe të qërët duhet me i urdhënu. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem për me në tërhek vërejtjen për këtë pikë që na pak jemi të dobët, që këtë pikë jemi të dobët? Nuk e kemi prej natit, e kemi prej mosdijes, mbashtrohemi. E disi themi, pa more si cëli për vete, more... Pa kusht pyjt more sot si cëli për vete, pa homar se si cëli dëvaret për kamën e vetë. Si cëla dele, kanë thonë dëvaret për kamën e vetë. Dëmë thonë kjo, këto që në dopsi, nuk është ashtu. E që kjo fjallë nuk është e mirë, se si cëli, po, Ebu Bekri radiallahu anhu ka hip një në hutbe dhe i ka thonë muslimanve, o musliman, ju e ledzoni një ajet kuranori cili thotë kështu, ja e ju helledhina amen, la je durrukum me ndalle i vehtedejtu. O musliman, nuk ju ban keq, nuk ju ban dam ai që ka humb rrugën nëse ju jini drejt. Kështu në pikpamjen e parë, la je durru komendale i dhe të drejtu. Si ju ban dam mora i cili e ka humb rrugën nëse ju veta, jini vet drejt po. Qa kini me atë? Ebu Bekri radiallahu anhu tha këtu ka një mana qeta. Nuk ju ban dam ai nëse ju veç e keni harxhu potencialin e ju. E keni provu me fuqi, s'keni pas mundësi. Keni fol, s'ju ka hec fjala. Jeni lut Zotit, s'ju ka ndëgju. Nuk ju ka pranu lutja, atër o Zot. Unë tash s'kam qka të bëjt. S'kam qka të bëjt. Ama përsëri duhet të lutet vazhdimisht që ta ndihmon Allahu Dhul Gjelal ta udhëzon atë njeri i cili ka gabu dhe ka deviju. Pra, pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem tha, le të emurun në bil ma'aruf, do të urdhnoni në punë të mira, o le të nëhevun në anil munker, dhe gjithsesi, pa tjetër, do të ndalni nga punë të këqia, o illa, po nëse ju, e qene, nuk urdhnoj punë të mira, nuk ndalni nga e keqia, si cili shef punën e vetë, si cili shef halin e vetë, si cili shikon i darën e vetë, problemin e familjes vetë, s'ka kohë të angazhohet me të tjerë, o illa, nëse kësa ja këthe një shpinën, e anashkaloni, nuk qani kokën për këtë problem, wa illa e nëse jo, la ju selli tonë Allahu aleikum shirarakum, Allahu Dhul Gjelal dhe t'ja uqon bikrije atët këqit e juaj, fe jedë u khijarukum, fe la ju së të gjabu lëkum. Të mirë dhe bën lutje, po si pranohet lutja. E dipse, se keni realizu, se keni zbatu urnin Allahu Dhul Gjelal. E tash muslimon në përgjithsi, pash zotin, kush është në kryet muslimonve të mirë, apo jo të mirë? Prej në fillim, deri në barim, udhërsia, së është në regu. Pse nuk është në regu?
se nuk, nuk realizohet ajo e cila është parim islam, nuk urnohet një një tjetër, nuk urnën në punë të mira. Se kur të bëhet pjesa dërmuse e muslimanve mirë, atëri keqe në mesin e të mirëve nuk ka vend.